mos numër 753, fraksion 2023, jashtë quajtur i taktimi mbi të ardhurat e të vetë punësuarve që ofrojnë shërbime profesionale. Gjykata kushtetuese mbledhur sot më datë 27/6/2024, një zëri vlerësoi se ajo ka jurisdiksion për shqyrtimin e çështjes dhe se të gjithë kërkuesit theksoi 1/5 deputetëve, dhoma avokatisë, shoqatat e kontabilistëve të miratuar dhe ekspertëve kontabël të autorizuar, IEK dhe IKM, legjitimohen për të bënë lëvizje kontrollin kushtetues sipas objektit të kërkesës së tyre. Lidhur me themelin e pretendimeve të kërkuesve, gjykata pa vënë dyshim hapësirën e gjerë të vlerësimit të ligjvënësit, si dhe vetë diskrecionin e tij në fushën fiskale, vlerësoi se nëni 69.1 shkronja D, fjalia e dytë dhe e tretë e ligjit nr. 29 fraksion 2023 dhe nëni 4 i VKM-s nr. 753 fraksion 2023 cënojnë lirin e veprimtarisë ekonomike për shkak të mos respektimit të parimit të sigurisë juridike në kuptim të pritshmërive të ligjshme dhe qartësisë së normës, si dhe të parimit të proporcionalitetit. Gjykata arriti në këtë përfundim duke mbajtur në konsiderat skemën tatimore dhe në veçanti faktin se detyrimi tatimor për 15% dhe kësaj kategorie tatim paguesish filloi të zbatohej më një herë pa u lënë kohë mjaftueshme atyre të përshtateshin me skemën e re tatimore. Sa më sipër, gjykata mbajti në vëmendje se ndonse ligji ka hyrë në fuqi në datën 18 maj 2023 dhe i shtrinte efektet e tij nga data 1 janar 2024, lista analitike e shërbimeve hyri në fuqi në datën 23 dhjetor 2023, si pas nënit 4 të VKM-s 753 fraksion 2023, pra vetëm disa ditë para fillimit të efekteve të ligjit. Gjithashtu, gjykata vlerësoi se norma e fitimit për 15%, së bashku me kohën e zbatimit të saj, nuk e kalon testin e proporcionalitetit, pasi nuk rezulton të jetë masa më e përshtatshme në kushtet kur ka masa të tjera alternative të cilat vetë ligjvënësi i ka evidentuar të zbatohen për kategoritë të tjera të tatim paguzve mbi të njëjtat ardhura. Në përfundim të shqyrtimit të çështjes për arsyet e mësipërme, gjykata vendosi me shumicë votash pranimin e pjesëshëm të kërkesës dhe shkujtimin e nënit 769 pika dhe fjalia 2 dhe 3 e ligjit nr. 29 fraksion 2023 dhe të nënit 4 të VKM-s 753 fraksion 2023. Rrëzimin e kërkimeve për shkujtimin e dispozitave të tjera të ligjit. Vendimi përfundimtar do shpallet i arsyetuar brenda afateve ligjore parashikuar nga ligji nr. 8577 datë 10/2 2000 për organizimin dhe funksionimin e gjykatës kushtetuese të Republikës së Shqipërisë, i ndryshuar dhe nga rregulloria për procedurat gjyqësore të gjykatës kushtetuese. Faleminderit. Ka pyetje? Shkurt, nëse mundeni. Nga kryetaria Sena Ekonomi Gjyro një Zulbenja, ju lutem në pamundësi për të konsultuar me aktin dhe ne dhe për të qëtësituar, a mund të na shpjegoni saktësisht se çfar u pranua dhe çfar u refuzua nga kërkimet që ne kemi dëgjuar nga fatet. Ju faleminderit. Atëherë, ajo që u pranua është shfuqizimi i nenit 69, siç e folëm, pika D, fjalia e dytë dhe e tretë, dhe unë mund t'ja u citoj këtë. Pra në thelb, u shfuqizua fakti që norma e tatimit 0%, e cila i atribohet individëve tregtar, pra kategorisë tjetër brenda tindës klas, nuk aplikohej mbi tatim paguesit që furnizojnë me shërbime profesionale. Mund të lexoj. Norma e tatimit 0% nuk aplikohet për tatim paguesit e përcaktuar në nëndarjen 2i dhe 3i të kësaj shkronje, të cilët furnizojnë shërbime profesionale. Lista analitike e shërbimeve profesionale përcaktohet me vendim të Këshillit të Ministrave në përputhje me legjislatorin në fuqi rregullues lidhur me këto shërbime profesionale. Pra u shfuqizua kjo dispozit e cila nuk lejonte që masa 0% e tatimit të aplikohej për të njëjtën për kategorinë e tatim pakuzve të vetë punësuar që furnizojnë me shërbime profesionale, gjë që aplikohet në fakt mbi individët tregtarë, mbi të tjerët. Pra ajo shtyrja në kohë që ka parashikuar ligji për individët tregtarë në kuptimin e zbatimit të masës 15%, duke shfuqizuar këto dy fjali, në fakt do të aplikohet edhe mbi vetëve të punësuarit që furnizojnë shërbime profesionale. Për ta bërë më të qartë edhe për publikun, ndërveprimi kryetare, pra është rrëzuar
tatimi 15% për profesionet e lira, apo ka mbetur në fuqi tatimi 15% për profesionet e lira, për ta bërë më të qartë. Është rrëzuar, kur themi pranimi pjesën e kërkesës, do të thotë që është pranuar kërkimi dhe është kuqizuar nemi që e bën të aplikueshme normën e tatueshme për 15% për profesionet e lira, për të vetë punësuarit që furnizojnë me shërbime profesionale. Pyetje tjetër? Nëse ka? Nëse jo, faleminderit. Gjithë mirë, mirëpafshim.